Me të ftuar VIP, Ilir Shaqiri feston fitoren e Big Brother në Itali. Ilir Shaqiri u shpall fituesi edicionit të parë të Big Brother VIP Albania, i cili duket se ende nuk e ka ndalur feston e ti. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pas ditësh festime në Shqipëri, Iliri është nisur drejt Italisë për të festuar sërish. Bashkëshortja e tij, Emanuela, ka organizuar një festë madhe me të ftuar VIP. Ka qenë vetë balerini që ka ndarë momente nga festa, ndërsa shihet duke kërcyer bashkë me gruan dhe vajzën e tyre, Emily. Të ftuar ishin mjaft figura të njohura të Italisë, si artistin dhe koreografin Zina Pietro, sportisten Roberta Sodero, apo dhe Kiko Nalli, artistin që kuron imazhin e VIP-ave në Itali. Në fest ishte gjithashtu balerini Andrea Evangelista, gazetari i njohur Andrea Lanuzi, ndërsa Giada Nobile ishte këngëtarja e festës.